Mr. Grenell, there is something... Zotë Grenell, ka diçka mes perëndimit, kryesisht Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe disa shteteve tjera me Shqipërinë? Hashim Thaçi, presidenti i Kosovës, është në burg aktualisht. Ish-Kryeministri Berisha është shpallur i padëshiruar nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Por, nga ana tjetër, kemi për shembull Gurevskin, i cili ka ndërmarrë vendimet gabuara, i është mangur drejtësisë, por përsëri është i lirë në Hungari. A ka diçka me shqiptarët në politikën amerikane? A është Shqipëria target për diçka? Well, look, it's an Albanian target from the American policy. Look, shpresoj që qeveria amerikane të jetë më konsistente. It's not consistent. Ne duhet të punojmë fort për të nxjerrë në pa korrupsionin e vërtet dhe të jemi shumë të qartë në strategjitë që përdorim. Nuk mendoj se qeveria amerikane ka qenë konsistente dhe kjo është për të ardhur keq. Duhet të kemi një sistem më të drejtë. And that's too bad. We should be able to have a system that is more fair. Will be the relationship between the marrëdhënia mes SHBA-së dhe Serbisë tani që Vučić kundërshtoi vënien e sanksioneve ndaj Putin. Look, we are very clear. Një gjë e kemi të qartë. Amerika dhe aliatët e saj duhet të mbështesin Ukrainën dhe të jenë shumë të qartë për papranueshmërinë e ofensivës së Putinit. The unacceptability of Putin's offense. Në Ukrainë doni të thoni? Absolutisht. A do të ndryshojë diçka mes Serbisë dhe SHBA-së konkretisht? Ne kemi marrëdhënie të ndërlikuara me çdo shtet dhe ndonjëherë kemi ndjenja më të forta dhe politika të përcaktuara. Duhet ju përsëris, nuk jam pjesë e qeverisë amerikane dhe kjo pyetje i takon asaj qeverie. So this is really a question for the US government and what their response is. But my personal opinion. Por mendimi im personal është se miqtë dhe aleatët tan duhet të tregohen shumë të qartë tani që është e papranueshme për Rusinë dhe Putinin ajo që po bën me Ukrainën. Call out what's happening in Ukraine. And what is your opinion?